kërkojmë elementet e Sefës atëherë dhe më pas bisedojmë bashk. Sefa, e prisit vendimin e sotëm dhe mund të kesh një sqarim shkurtimisht për ne se si lidhet Ervin Saljani me këtë çështje, pra si e lidh akuza me gjithë çështjen Saljani dhe për çfarë konkretisht ai është dënuar sot? Realisht nuk e prisim vendimin e sotëm, sepse ne në ankimin që kemi paraqitur në gjykatën e apelit, kemi vënë në duke të kësaj gjykate një shkelje shumë të madhe të rregullave të procedurial penal, një numër shkeljesh të cilat e bënin të pamundur gjykatën e apelit që të vazhdonte të gjykim. Siç jeni ndjeni sot, një nga këto shkelje u konsumua edhe nga kjo gjykatë ku pranoi në mënyrë të çuditshme dhe të habitshme të merrte në akuzat një provë e cila nuk është marrë kurrë në shqyrtim gjyqësor nga gjykata shkallës së parë Tiranë, kur është dhënë vendimi, ka mbirë në dosje në mënyrë të habitshme. Kemi vënë dijenit të saj vetëm në gjykatën e apelit, kur e kemi parë atë të administruar në dosje një provë e cila nuk është bërë pjesë kurrë e shqyrtimit gjyqësor. Nuk e ka sjellë as prokuroria, nuk e kemi sjellur ne, nuk e ka sjellur as avokatët e tjerë. Gjykata në mënyrë të çuditshme e ka futur në dosje atë vendim. Ishte një vendim fotokopje dhe në bazë të kodit procedurës penale nuk duhet të ishte administruar në dosje. Këtë shkelje kaq të rëndë të gjykatës së shtatë. Edhe njëherë, për cilin vendim bëhet fjalë? Jemi të paqartë? Vendimin e pushimit të procedimit penal në gjykatën e krimeve të rënda, vendimi numër 53 datë 12 prill 2019. Ky vendim nuk është administruar kurrë në gjykatë. Neve nuk e kemi parë kurrë, nuk e kemi diskutuar kurrë dhe akoma nuk kemi një kopje të këtij, nuk na është komunikuar asnjëherë. Ky vendim na u relatua nga gjykata në apel. Ne kishim bërë ankim sepse gjykata shkallës së parë i referohej këtij vendimi, i referohej kësaj prove për të dënuar zotin Saljani, zotin Oldashi dhe bashkëpunëtorët e tjerë. Ne kemi bërë ankim duke vënë në dijeni gjykatën e apelit që nuk e kemi këtë dijeni dhe ky vendim nuk është administruar kurrë. Gjykata e apelit pasi mbylli shqyrtimin gjyqësor në datë 29, ngjoi konkluzionet tona, ngjoi të gjitha parashtesat tona. Sot në mënyrë të habitshme erdhi u paraqit në përpara palëve në gjykim dhe tha që ka një kërkesë të depozituar nga avokatët e Gjeron Gjafës, të cilët kanë sjellur dhe një vendim me vult njom nga gjykata e krimeve të rënda, do të thënë gjykata nga GJKK-ja. Çdo të thotë me vult njom për ta shpjeguar publikut. Do të thënë vendimi i formës prerë, ç'është vendimi? Çfarë është vendimi? Çfarë është vendimi? Po. Për çfarë është vendimi që të kuptojmë dhe pse ju e kontestoni, se jo të gjithë e dinë se çfarë është vendimi. Ky vendim që ju se keni administruar se gjykata krimeve të rënda, ja se po ta bëjmë me fjalë thjeshtë, gjykata krimeve të rënda 2019 regjistroi një procedim penal për trafikim lëndësh narkotike. Bazuar mbi këtë akuzë. Bazuar mbi këtë akuzë. Në një moment, se të dëgjoj, po bazuar mbi këmën se një vendim bazuar mbi këtë akuzën e Saljanit apo për çfarë? Mbi denoncimin publik të zotit Saljani, nëse se di publiku më bur prandaj se se di publiku po ndaj po e them. Unë di se denoncimin prandaj po nga insistoj. Mbi denoncimin e Partisë Demokratike të bërë nga zoti Saljani, u regjistrua një kallëzim penal, një procedim penal në gjykatën në prokurorinë e krimeve të rënda për trafikim lëndësh narkotike. Prokuroria e krimeve të rënda bëri hetim dhe konkludoi duke ndarë dosjen. Një dosje çoi në prokurorinë e shkallës së parë Tiranë për kallëzim trem, ndërsa një pjesë të dosjes mbajti për trafikim të lëndë narkotike. Këtë procedim për trafikim të lëndë narkotike, që u vazhdoi dhe u hetua në prokurorinë e krimit të rënda, ne nuk kemi dijeni, nuk kemi pasur kur dijeni, nuk na është vënë kur në dispozicion. Dhe kur është pushuar si procedim penal, ne nuk jemi thirrur. Pra, prokuroria e krimeve të rënda nuk e ka quajtur si kallëzues zoti Saljani. Nuk e ka konsideruar si kallëzues. Dhe nuk e njeh si kallëzues as zoti Saljani, as Partinë Demokratike. Dhe ka pushuar procedimin penal. Neve kemi vazhduar rrugën në prokurorinë e rrethit Tiranë. Dhe kemi vazhduar dhe gjykimin në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë, jo në atë të krimeve të rënda. Gjykata pasi ka administruar gjitha provat dhe ka dhënë fund shqyrtimit gjyqësor, ka dhënë vendimin
kur e ka zbardhur vendimin gjykata shkallës së parë, i referohet këtij vendimi të gjykatës krimeve të rënda, që ne nuk e kemi parë asnjëherë dhe nuk është pjesë e dosjes. Nuk është administruar në dosje, është marrë fizikisht nga gjykata, është futur vetë me iniciativë të gjykatës. Më kuptoni çfarë duhet ju thënë? Apo është kompleks? E kuptojmë edhe pse nuk e njohim procedurën ligjore. Kuptoj unë që avokati po thotë që ai është dënuar për kallëzim tremb, edhe pse prokuroria kriminale nuk e ka njohur si kallëzues. Pra, dënuar si kallëzues pa u njohur si kallëzues. Kjo është ideja. Apo e kuptuam gabim? Po, i ke shumë të drejtë. Gjykata krimeve të rënda nuk na ka komunikuar kurrë vendimin sepse nuk na njeh si kallëzues. Dhe ne nuk kemi pasur kur dieni për këtë vendim të gjykatës të krimeve të rënda. Po pse është futur ky pastaj, fal. Atëherë, pse është futur ky vendim me që hyjmë këtë debati? Sepse u fut ky sipas jush, sipas. Po pra, sepse duhet të justifikohej me anë të këtij vendimi që nuk ka vepër penale të trafikimit të narkotike, po ka kallëzim tremb. Ah, kuptova. Dhe kjo duke rënë ajo vepër. Sepse ai vendimi ishte për të hetuar për trafik. Po pra, duke qenë se nuk ka trafik, ka kallëzim tremb. Po shikosh datat e dy vendimeve, nuk përputhen, i bie që zoti Saliani është marrë në përgjegjësi penale si pandehur përpara se të mbyllej çështja për trafikimin e narkotike. Domethënë, çështja për trafikimin e narkotike ka qenë akoma në hetim në prokurinë e krimeve të rënda. Ndërkohë që zoti Saliani me gazetarin vazhdon të gjyqin për kallëzim tremb këtej. Atëherë, Sefa, pra ju e quani proceduralisht të cënuar procesin, ëh, përpos akuzës politike të tjera. Kjo është vetëm një nga shkeljet. Kjo është vetëm një nga shkeljet. E quani shkelje. Nga ana procedurale çfarë do bëni? Çfarë do bëni? Se ndërkohë pritet që të merret vendimi për imunitetin. Ju them edhe një shkelje tjetër që ta keni konstatuar. Unë kam qenë mbrojtës i zotit Saliani në një proces tjetër. Dhe kam qenë mbrojtës në procesin ku Abedin Uruçi ka bërë një kërkesë penale ndaj zotit Saliani me të dëmtuar akuzues. Gjyqtari i çështjes ka gjykuar këtë çështje, ka dhënë dorëheqje në atë procesin tim. Sepse ka thënë kam konflikt interesi me avokatin i cili është pjesë e këtij shqyrtimi gjyqësor. Dhe gjykata dhe kryetari i gjykatës e ka pranuar, domethënë gjyqtari që ka dhënë vendimin për çështjen. Çfarë ka kjo me çështjen? Na shpjegoj lidhjen. Sepse që njëti gjyqtar të çështja parë ka pas konflikt dhe kjo çështje nuk pranoi tjetër dorëheqje. Domethënë ne kam bërë dy standarde të ndryshme për të njëjtën çështje. Pra ju thoni, nga ana ligjore procesi është tërësisht i kompromentuar, që të mos hym tani në detaje më timta. Është e habitshme, edhe këtë e vërtetoi dhe vetë gjykata e apelit, sepse mori një provë sot. Një provë ju paraqit vetëm sot. Domethënë ne kemi 6 vjet që bëjmë hetim gjyqësor. Dhe ajo provë me cilin mbështetet procesi nuk ishte në dosje dhe u detyruan palët e futën sot në dosje. Sefa, çfarë ndodh tani nga ana procedurale? Se pritet që të mbillet kuvendi, mos gaboj dhe të hiqet imuniteti i Saljanit, Saljani çon në burg. Ligjërisht nuk është nevoja të hiqet imuniteti, por Këshilli i Mandateve dhe Rregullores konstaton të mbaruar mandatin e zotit Saljani dhe me konstatimin e mbaruar të mandatit të Saljanit nuk ka më imunitet dhe si rëdoj do zbatohet vendimi i gjykatës së apelit. Por nga ana juaj, cili është hapi tjetër ligjor? Keni parashikuar apo patjetër do vazhdojmë me rekursin gjykatën e lartë, do kërkojmë përshpejtimin e procesit në gjykatën e lartë, si dhe do bëjmë edhe pjesat procedurale të përcaktuara në kodin e procedurës penale për pezullimin. E kuptoj. Të lutem qëndroni pak me ne nëse ka nevojë paneli për ndonjë sqarim.